Kupa e Shqipërisë në basketbol shkon drejt finales, pasi janë përcaktuar tashmë dy skuadrat finaliste, që janë Tirana Neptun dhe Vllaznia. Sfidat gjysmëfinale janë luajtur ditën e djeshme dhe kanë dhuruar betejë në parkete. Në sallën e Farie Hoti, të tejmbushur me tifoz, u luajt ndeshja mes Tiranës dhe Teuta Basket, e cila përfundoi me rezultatin 82-76 në favor të vendasve. Djemë të Teuta Basket nuk u dorëzuan asnjë moment të lojës dhe arritën të përmbysin rezultatin dhe pse në dizavantazh prej 15 pikësh. Tirana e fitoi periodën e parë me një diferencë prej vetëm 3 pikë, ndërsa të dytën me plus 15 pikë. Por më pas, Teuta Basket i minimizon dëmet për të shkuar në pushim me shifrat 40-33. Pas pushimit, ursakët shpërthejnë në lojë, duke kthyer gjithçka në favor. E fitojnë periodën 13-28 dhe hullëheqin 53-61 pas 30 minutash lojë. Perioda e fundit ka folur për Tiranën, ndërsa nuk kanë munguar vendimet e njohura tendencioze të arbitrave Kasmi, Gjoni e Koçi në dëm të ekipit të Teutës, duke prishur atmosferën e krijuar nga tifozeria tursake. Kështu, Tirana fitoi me rezultatin 82-76 për të shkuar në finale me një përballje me Vllaznin. Shoqata Teuta Basket dënon ashpër sjelljen e arbitrave që e kanë bërë rrugë gjykimin tendencioz ndaj ekipit të qytetit bregdetar, ndërsa falenderon tifozët që e mbështeten dhe vazhdon përgatitjet për objektivin e rallës.